Zonja Kociu, në lidhje me amendamentet e paraqitura nga zonja Gjergji. Po, sa i përket amendamentit parë që ka të bëjë pikërisht me kërkesën për të trajtuar me paruke dhe proteza gratë që vuajnë nga smundja e kancerit të gjirit. Ne e theksuam edhe gjatë dëgjesave në komision. Kjo është një kërkesë që është parashikuar në propozimin që kemi sjellë në buxhetin e vitit 2025, gjen zbatim në buxhetin e vitit 2025. Ka një fond të parashikuar prej 600 milion lekësh për afro 300 gra në buxhetin e vitit 2025 në zërin e programit spitalor, i cili është rritur me 7% këtë vit. Sa i përket kërkesës për trajtime imazherike të avancuara, dhe flasim këtu për kërkesën për akselerator. Me buxhetin e vitit 2024 ne kemi të parashikuar pagesë bashkëfinancimi me Agjencinë Kombëtare Ndërkombëtare të Energjisë Atomike të Vjenës, e cila po na mbështet për të suportuar me një akselerator të tretë spitalin onkologjik. Dy akselerator janë në funksionim, një akselerator i tretë do të shtohet spitalit onkologjik, dhe për këtë qëllim edhe ky propozim është aktualisht që flasim i zbatuar. Sa i përket kërkesës për PET scan, kjo kërkesë pa diskutim që është një nevojë në kuadër të pajisjeve imazherike dhe diagnostikuese që i shkojnë spitaleve publike në vend. Është një kërkesë e cila pa tjetër plotëson gamën imazherike të skanerave, të rezonancave, të cilat në dekadën e fundit janë shtuar jo vetëm në spitalin qëndror në QST, dhe në spitalin e traumës, dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, por janë shtuar gjithashtu dhe në spitalet rajonale. Sot që flasim kemi 22 pajisje skanerash që funksionojnë edhe në spitalet rajonale, përveç atyre universitare, dhe në gamën e prioritizimit të pajisjeve diagnostikuese, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është duke punuar sërish me Agjencinë Ndërkombëtare të Energjisë Atomike për të sjellë edhe PET skanin në Shqipëri. Por do duhet të sqaroj diçka. Nuk mjafton vetëm të vendosësh një zënë buxhet dhe të blesh një PET scan, sepse kjo pajisje ka specifikën e vetë. Së pari, do duhet që të sigurojmë dhe lëndën radiofarmaceutike me të cilën kjo pajisje funksionon. Do duhet të sigurojmë dhe trajnimin e stafit lidhur me përdorimin e kësaj pajisje. Janë të gjitha gjëra për të cilat jemi duke punuar në vazhdimësi. Dhe janë të gjitha se një gjë është të marrësh dhe të blesh një pajisje, pastaj vazhdon diskutimi e morët pajisjen e lart aty, pajisja s'po funksionon. Jo, nuk bëhet kështu. Duhen vendosur prioritete, duhet vendosur nga se fillon vlerësimi për të patur dhe për të siguruar një pajisje diagnostike të imazheve të larta. Dhe pikërisht për këtë jemi duke punuar së bashku me Agjencinë, siç e thash, Ndërkombëtare Atomike të Vjenës, e cila është duke na suportuar me ekspertizën e saj dhe siç e thash, jo vetëm për ta bler pajisjen, po për të trajnuar stafin që ta përdori dhe të funksionojë ashtu siç duhet, për të siguruar imazhet sakta për gjithë qytetarët, por nga ana tjetër dhe për të siguruar lëndën radiofarmaceutike e cila është e domosdoshme me qëllim që pajisja të funksionojë. Dhe pikërisht për këto po punojmë dhe privati i zotit Sula, po ta shikoni, dy javë punon, tre javë nuk punon, sepse do duhet të siguroj lëndën nga jashtë shtetit. Nuk ka asnjë lloj interesi tani këtë diskutim, doni ta bëni, vazhdoni bëjeni. Un po them të bëjmë punë që kanë sens, kanë logjikë dhe nuk bëjmë nga vendi kot për populizëm. Ta përfundoj ministre, ju lutem. Faleminderit, kjo ishte sa i përket amendamentit për akselerator PET scan edhe për protezat dhe paruket për gratë. Sa i përket amendamentit për shtesë në listën për shtesë buxheti për barnat e rimbursueshme. Së pari do duhet të theksoj një, të sqaroj më sakt, një të pavërtet shumë të madhe që thuhet këtu lidhur me ulljen e numrit të barnave
në listën e rimbursueshme. Përkundrazi, jo vetëm që nuk është ulur, por është rritur në vazhdimësi. Ajo që absolutisht cilësia e barnave absolutisht jo, nuk është absolutisht e vërtet, jo fare. Dhe sa i përket cilësisë së barnave ka një kontroll zinxhir që siguron dhe garanton që cilësia e barnave është ajo e dura. Do duhet të them që sa i përket faktorve që ndikojnë për të populluar listën e barnave me alternativa të reja, ka një sër faktorësh që konsiderohen, që ka të bëjnë nga ndryshimet e shpenzimeve, nga të dhënat historike që vinë lidhur me barnat, nga kërkesat që vinë nga shërbimet e klinikave të specializuara dhe nga kërkesat e mjekve. Mbasi, pra, ka një procedurë se si përcaktohet popullimi i listës së barnave. Në 2024, pra pikërisht në këtë vit që flasim, ne miratuam listën e re të barnave, e cila u pasurua me 50 medikamente të reja. Duke e çuar numrin e alternativave tregtare në 1391 barna të reja. Vin nga ato vende, jo, absolutin nga ato vende të cilat i keni miratuar në ligjin për barnat. Ju lutem se nuk kemi në kafe, zotin Albati. Jo, nuk është e vërtet. Fjallën e ka ministra, ju lutem. Mos spekuloni me cilësinë e barnave. Cilësia e barnave është e certifikuar, e verifikuar, e kontrolluar me certifikatat përkatëse. Mos bini pre dhe të vini këtu edhe të bëni këto lloj diskutimi, se kushdo qytetar që ju dëgjon, i vjen turp që dëgjon këtë histori. Jo, qytetar, ju lutem mos spekuloni nga vendi. Lutem shumë mos absurdoni dhe mos spekuloni me cilësinë e ilaçeve. Ju lutem mos flisni nga vendi, mos bërtisni në nevojshëm që të mund të përgjigjet ministra. Ju lutem që verifikoni. Ju dërheq vëmendjen, zoti Sula, zoti Albati. Mbyllur lista e barnave të rimbursueshme pasurohet sa herë që miratohet. Lista e barnave të rimbursueshme dhe buxheti parashikuar për vitin 2025 është 12 miliard e 600 milion lekë, të cilat janë të mjaftueshme duke konsideruar dhe vlerësuar të gjithë diagnozat, gjithë kërkesat e ardhura nga shërbimet mjekësore, sipas protokolleve mjekësore. Faleminderit, për këtë propozoj që amendamenti të rrëzohet. Hedhim në votim me elektronik amendamentin e parë të një grupi deputetësh. Hapet votimi. Ju lutem votoni, deputet, ju lutem. Zoti Majko. Po. Ka dhe deputet që po votojnë me karton në fund. Po, mbyllet votimi. 30 vota pro, 0 abstenime, 66 vota kundër. Amendamenti nuk miratohet. Vjojmë me amendamentet e tjera. Amendamenti i par i deputetes, zonja Gjergji, në pikën 5.2, propozon rritjen e fondit për rimbursim në ilaçeve. Ky ndryshim të pasurohet në gjithanene, tabelat dhe anekse shoqëruese të ligjit. Hidhet në votim elektronik. Amendamenti zonjës Gjergji. Hapet votimi. Ju lutem votoni. Mbyllet votimi. 29 vota pro, 0 abstenime, 65 vota kundër. Amendamenti